edhe për arsye të luftës vlorës. Ramos mos më mërzit se nuk e përjashton kjo të ndirit bërzhlindaj të Pelenës që gjithmonë e ka ndihmuar Vlorën ose ka ditur dhe të udhëheq në Vlorën në momentet e caktuara, mbi gjëmba kuptohet gjithmonë, po ja ka dalë. Sot në këtë përvjetor jubilar, është momenti për të kujtuar jo thjesht heroizmin e kësaj ngjarje në vetvete, por edhe peshën e kësaj ngjarje, jo thjesht si një akt kundërshtie ndaj një force të huaj në territorin sovran, por dhe si një akt këmbgulje në vazhdim e ndërtimit të një shteti shqiptar që në atë kohë ishte në pelena dhe veta. Si shkruan tek Kiselenica, tek Shqipëria në 1907, historia me drejt do të pyes, po me se luftoni? Bëj fjalë për një trup njerëzish që nuk mund të quaj ushtri, se ushtri nuk ishte, nuk mund të konsideroj një formacion i organizuar sepse i tillë nuk ishte, dhe që i kishte përball një nga ushtrit më moderne të botës në atë moment. Dhe përgjigja thot te Kiselenica është luftonin me zemrën e shqiptarit dhe me shpirtin e një kombi që për të jetuar kishte vendosur të diste. Se armë nuk kishin, thot, vetëm ca të ndryshkura, po dhe ato pa ndonjë municion dhe pa teklif, luftarët e Vlorës kishin marë gunën sup, torbën kra, dhe një copë buk misit thatë nga shpia, me kamën në dorë, një gjysë më pinge në këmbë dhe pak lesa. Dhe kështu, në një raport 1-5, ndaj një prej ushtrive më moderne të botës,